Përshëndetje të nderuar teleshikues, jemi në emisionin e radhës së ciklit që i kushtohet edukimit të fëmijëve, edukimit të fëmijëve në islam dhe me islam. Dhe siç kemi parë, se sa i gjerë, se sa i thellë, se sa shumë dimensional është ky edukim. Pikërisht nga fakti që ka islamin brenda, pra që e rrethon çështjen nga të gjitha anët, nuk le asnjë hapësirë boshe, asnjë hapësirë e cila nuk është produktive dhe nuk është, si thuash, e rëndomt ose e pa marrë në llogari. Gjithçka, çdo detaj, çdo element merret në llogari, merret në shqyrtim, merret në trajtim për të pasur një edukim sa më të plotë dhe sa më thelbësor. Si gjithnjë, i zhvillojmë këto biseda me Hoxhën e nderuar Ahmet Kalaja. Sot do të flasim për në këtë emision për detyrimet që ka fëmia ndaj disa kategorive sociale, pra në jetën e përditshme, por edhe në disa në raport me krijuesin, prej së cilit më pas rrjedhin të gjitha detyrimet e tjera në mënyrë si derivatit i këtij detyrimi bazë. Hoxhi i nderuar, përshëndetje dhe mirë se të kam në këtë emision të radhës. Atëherë, do të fillojmë me detyrimet. Kush janë detyrimet që ka fëmia? Fillojmë me atë që quhet detyrimi ndaj Zotit, që vendos bazat, strukturën e gjithçka e më pas që fillon me detyrimet e tjera. Si duhet kuptuar ky detyrim? Në radhë parë, domethënë është shumë interesante ajo që përmendet në fillim të emisionit që madhështia e kësaj feje qëndron pikërisht në këtë fakt, domethënë se nuk ka lënë detaj për detajeve të jetës, nuk ka lënë moment për momenteve sado i rëndomt që mund duket në syrin e dikujt, mirëpo feja ka përcaktuar, sepse ndodh që sa herë që flasim për detaje të tilla të fesë, siç janë çështjet e edukatës, etikës, moralit, shumë njerëz thonë po dëgjoj se njeriu mund të arrijë tek këto orientime edhe pa pasur fenë. Kjo është e vërtetë. Mirpo e vërtetë, domethënë ajo që është interesante në Islam është se shumë prej këtyre kodikëve moral, nëse do të themi kështu, shumë prej këtyre pjesëve të etikës dhe plotësimit të kulturës dhe edukatës njerëzore i ka bërë pjesë të fesë, pra pjesë të adhurimit. Pusqeshja, përshëndetja e tjerë. Pra janë pjesë e fesë, jo thjesht një kulturë apo një edukatë qytetare që njeriu e fiton me kalimin e jetës, me zhvillimin e jetës. Dhe kjo është interesante, domethënë, për të vazhduar tek ajo që ju thatë, domethënë, ne duhet ta edukojmë fëmijën tonë me ndjesinë e Zotit, e ekzistencës së Zotit, dhe jo vetëm kaq, domethënë, jo ka një Zot edhe kaq, jo duhet ta edukojmë me vetë dijen, pra, me vetë dijen. Të ketë raporte me Zotin, të fillojë të krijojë raporte me Zotin dhe me krijuesin e tij. Dhe gjë e më e rëndësishme që duhet edukuar tek një fëmijë, faktikisht tek çdo njeri, po flasim për fëmijën, është vetëdijësimi i tij se Zoti është një i vetëm. Baza, kryesore. Kjo është baza. Dhe se Zoti nuk ka nevojë për ortak, nuk ka nevojë për ndihmëtar, domethënë të mbillet tek ajo që quhet në gjuhën islamit tauhidi, pra njohuria e Zotit, njohësimi i Zotit, dhe të bëhet sa më urryer tek ai idhujtaria ose ortakëria e dikujt me Zotin xheleshanu. Nëse këtë gjë ne e realizojmë pra në raportin e fëmijës, pastaj vjen sinqeriteti, pra që njëu të jetë i pastër me Zotin e tij, mos të bëj gjërat për syve faqet njerëzve, për të kënaqur njerëzit, por qëllimin kryesor njëtë të ketë kënaqësinë e Zotit. Pastaj vjen dashuria për Zotin, që do të thotë nëse bëjmë diçka, mos ta bëjmë thjesht se është urdhër apo është ndaluar, po ta bëjmë duke e ditur që Zoti na don më shumë, po ta bëjmë një gjë të tillë. Pra të jetë i nxitur fëmia nga kaja e dashurisë për Zotin. Si më thon, normalisht edukohet tek fëmia shpresa, edukohet tek fëmia edhe frika ndaj Zotit, po më shumëti prindi ose edukatorët duhet të edukojnë tek fëmijët e tyre dashurinë për Zotin. Pra duhet ta duan Zotin. Dashuria për Zotin duhet të udhëheqë më pas frikën ndaj Zotit, duhet të udhëheqë më pas shpresën tek Zoti, se ai është i mëshirshëm, ai fal etj etj. Më pas, në vijat përgjithshme orientohet fëmia që të jetë korrekt me ato gjëra që Zoti ka urdhëruar, të jetë korrekt ndaj atyre gjërave që Zoti ka ndaluar, domethënë në këto vijat përgjithshme dhe normalisht siç e kemi thënë gjithmonë në të gjitha këto lloj këshillimesh ose orientimesh fëmijës i përshtatet mosha. Pra nuk mund të flitet për këto gjëra një fëmijë 5 vjeçar, ashtu siç i flitet 7 vjeçarit, ashtu siç i flitet atij që është 10 apo 12 apo 15 vjeçar, një adoleshenti. Po, dhe më pas vijnë detyrimet e tjera, zinxhir, hallkat e tjera të këtij detyrimi që fillojnë nga profetët ose
profeti i Zotit, profeti kryesor, pra vulja e profecisë, profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Më pas janë shokët e tij që janë një grupim jo thjesht shok, siç mund të dijmë, bashkëkohës të zgjedhur, si më thënë, që kanë forcën dhe impaktin e tyre të jashtëzakonshëm në formimin fetar, në edukimin fetar, dhe më pas vjen dhe komuniteti, bashkësia e besimtarve, ku ai gjendet që do krijoj lidhet, raportet do jetojë me bashkësinë e tjera. Cilat janë këto detyrime? Atëherë le të themi për shkakun në rast tre hallave. Po, le të themi në rastin e profetit sallallahu alajhi wasallam, fëmia edukohet dhe domethënë mbillet tek ai, domethënë se është profeti i fundit, vula e profecisë, vëllai i të gjithë profetëve. Është model jetësor që në çdo moment ne marrim një dhënë, marrim një referencë aktuale. Kjo është pika më e rëndësishme. Domethënë sot jo vetëm fëmijëve tan, po edhe neve na mungon një model. Atë për këtë arsye Zoti solli një model ai quhet Muhamedi alayhisalam. Dhe aq më tepër që tek fëmia modeli ngjit shumë, ë? Absolutisht. Fëmia rritet me modele, gjëja kërkon modele. Gjëja e mrekullueshme në rastin e profetit Muhammed sallallahu alajhi wasallam është se kudo që ta shohësh atë në jetën e tij, ai mbetet model. Në raportet e tij me fëmijët ai mbetet model, në raportet e tij me nënën, me prindrit, në raportet e tij me fëmijët, në raportet e tij me shoqërinë, në raportet e tij me jo besimtarët, pra kudo, pra ajo që shumë e rëndësishme është të edukojmë tek fëmia modelin. Në birim, nëse ka një model që duhet marr model dhe duhet ta kemi shembull, ai është Muhamedi alayhisalam. Sepse është një diçka interesante, le ta bëjmë konkrete, nëse në një moment fëmia do dëgjojë për mënyrën se si ka luajtur profeti i Zotit me fëmijët dhe këtë nuk e shikon tek prindi, mund t'i edhe t'ia tërheqë vëmendje. Babi, pse s'luan ti me mua siç luan te profeti me Hasanin apo Husseinin? Husseini, pse s'më merrën dhe mua në krah? Ë, mund të ndodhë edhe kjo, për ta bërë sa më konkret. Jo, për këtë arsye domethënë është shumë e rëndësishme të mbjellim në mënyrë që edhe fëmia nesër pas nesër kur të rritet, nëse do të referohet diku, mos të referohet tek hoxha fundja fundit apo tek njerëzit në thojza të rëndomt që fundja fundit janë gabimtar ose që fundja fundit në një moment njeriu mund të japi një zgënjim se ka pritur prej tij kush e di se çfarë, ndërkohë që pa një moment rrëshqitje apo gabime të tjera. Ndërsa tek profeti sallallahu alajhi wasallam Zoti thotë e keni shembull. Pra gjë e më e rëndësishme që ne duhet edukojmë tek fëmia në raport me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është që ai të jetë shembull. Pra ai profeti sallallahu alajhi wasallam është shembull, shembulli ideal për të marrë jo vetëm në çështjet e fesë, ëh, sepse normalisht çështja e fesë është e padiskutueshme, namazja gjithë. Mirë, po edhe për pjesën tjetër të aspektit social që është shumë i qësishëm. Mirë, në raport me shokët e profetit. Po. Dashuria për ta, domethënë, ne si muslimanë kemi për obligim të duam shokët e profetit. Pse? Jo më kot Zoti i zgjodhi këta njerëz për të qenë bashkëkohës të profetit, domethënë më trash, këta janë përçuesit e fesë. Dhe në momentin që preken sahabët, ishte prekur tela e përçimit të informacionit. Pra kemi përçuesit e fesë si individ, profeti dhe si bashkësi. Kemi dy dimensione, individual pra, dhe kolektiv. Neve feja sot si na ka ardhur nëpërmjet sahabëve. Në momentin që dikush i prek sahabët, do thotë i akuzon ose i vlerëson, do të thotë, domethënë burimi i energjisë që ka ardhur prej Zotit nëpërmjet profetit sallallahu alajhi wasallam, do të thotë se është prerë. Për këtë arsye, domethënë edukohet mia me dashurinë për profetin, dashurinë për sahabët dhe vlerësimin e tyre, sepse më të vërtet profeti alajhi wasallam thotë, nuk mundet askush sikur të japi dhe samali Uhudit flori sadaka, pra arë sadaka, nuk mund të arrijë, thotë, nëse njëri prej shokëve të mi ka dhënë një grusht hurma, pra vlerën e madhe. Pse? Sepse është vlera e përçimit të fesë. Vlera e përçimit të fesë. Pastaj vjen, domethënë, në raporti i fëmisë, pra edhe i neve, po flasim për fëmin, ndjesia e tij në bashkësi. Ne kemi diçka që quhet bashkësia islame. Kjo bashkësi islame nuk është e kufizuar me një qytet, as me një lagje, as me një shtet. Pra ne duhet ta ndiejmë veten tonë si një pikë, e një oqeani të madh përbërës të këtij ummeti. Dhe fëmia edukohet me dashurinë për të gjithë muslimanët. Edukohet kundër racizmit, kundër ndjesive nacionaliste etj. Sepse diferencave të tilla. Sepse muslimanët të gjithë janë vëllezër, të gjithë jemi robër të Zotit, të gjithë besojmë Zot, të gjithë besojmë profetin Muhammed dhe rritet fëmia me atë ndjesinë e dashurisë, dhimbshurisë kur dëgjon diçka që ndodh diku dhe gëzimit kur merr një vesh një lajm të mirë. Pra bëhet pjesë e ummetit që quhet në gjuhën më fetare, domethënë. Mirë, do kalojmë tani te kategoritë e tjera sociale me të cilat ai rritet, edukohet, formohet. Do të kalojmë tek prindrit e tij dhe dihet që është një investim i madh tek fëmia përposa këtyre që tha ti që përmendet, të gjitha dhe
raportet e ti me prindrit? Duhet të edukohet fëmija. Që më pas prodhojnë ose një kënaqësi të jashtëzakonshme të prindrit kur shikon fëmin, ose mund të prodhojnë ndonjë dramë familjare nëse fëmija nuk del, ashtu si duhet të raport me obligimet që kanë dhe prindrëve. Unë mendoj se është një pikë shumë e rëndësishme, dhe më thonë që të edukohet fëmija me respektin, si më thonë, ose dashurin për prindin, sepse ne e dim shumë mirë se si Zoti i Madh më njëherë mbas Zotit në Kur'an përmend prindit. Madje thotë, kënaqësia e Zotit është e fshehur në kënaqësinë e prindit. Dikush i erdhi o profeti i Zotit tha dua të shkoj në luftë. Mirë po prindit i kam lënë duke qarë. Tha profeti jo. Ktheu tek prindrit dhe bëj të qeshin ashtu siç ke bër duke qarë. Domethën madje domethën shkon Islami në vijat më ekstreme të raporteve prind-fëmijë. Nëse prindit tenton që ty me dhun që ti të ndrosh fejnë ose të lesh fejnë dhe besimin tënë, Zoti thot gjo, për këtë pikë mos ju bindë, mirë po për çështet e tjera bindju dhe respektoj. Për këtë arsye Islami e mëson njeriu që prindi është një derë që quhet dera e mesit në xhenet. Pra xheneti ka 8 dyer, në mes të dyerve të xhenetit quhet dera e prindit. Pra ai njeriu i cili ka respektuar prindrit e tij dhe dihet domethën ajetet kuranore do nuk është momenti këtu për të ndal në ajete as në hadithet e profetit sallallahu alajhi wasallam që tregojnë vlerën e prindit, mirë po kush është detyrimi domethën çdo thotë që si ta edukojmë tek fëmia, në radhë parë duhet i dojë fort. Në radhë të dytë duhet i respektoj, në radhë të tretë duhet u dëgjoj këshillën, në radhë katërt nuk duhet i mërzis kurr. Në radhë pesë duhet që mos shfaq përpara tyre asnjë lloj shenje paknajsije, as një lloj shenje mërzije, t'i japi përparësi atyre përpara çdo kujt, madje ndoshta nëse do të vi koha t'i japi përparësi përpara shoqërisë, t'i japi përparësi atyre përpara farefisit, absolutisht prindrit, domethënë e zën vendin e parë, gjitha këto duhen ushqyer tek fëmia, të gjitha këto i duhen dhën fëmijës, diçka mund ta bëj prindi, diçka mund ta bëj mësuesi, diçka mund ta bëj dikush tjetër. E rëndësishme është që fëmia kur të rritet dhe kur të zhvillohet me ndjesinë se më njëherë mbas Zotit për mua dyshi është prindi. Nëse unë i kënaq, i gëzoj, i respektoj, ju a jap hakun siç mund ta shprehim kështu, unë kam fituar kënaqësinë e Zotit, kam fituar xhenetin. Dhe duhet edukuar tek fëmia se është një prej gjërave që Zoti ta jep në këtë botë. Pra, ti or biri, nëse sillesh mirë me prindrit e tu, ti ke për ta shijuar i pari këtë gjë. E nëse ti nuk do të sillesh mirë, do të ndodh, edhe jepen histori, ka ngjarje, ka histori shumë interesante të cilat tregojnë se si është sjell fëmia me prindin, edhe si, domethënë fëmia e tij ja ka bërë në të njëjtën mënyrë siç thuhet në shumë raste ose në shumë histori, domethënë. Pra është shumë e rëndësishme kjo që fëmia ta doj, ta respektoj, ta ndjesi një detyrim moral të jashtëzakonshëm, dhe ta ndjesi një plotësim të raporteve me Zotin, se ai Zot që tha falu 5 herë në ditë është i njëjti Zot që tha. Po pra, është komplementare çështja e besimit sepse i përfshin pra të gjitha këto aspekte. Nuk mund të shikohet e veçuar detyrimi ndaj prindërve nga paketa morale që të detyron besimin. Aq madhështore është kjo fe, do të thonë lidhur me çështjen saqë thotë ruaj respektin ndaj prindërve me shokët e tyre, mbas vdekjes tyre. Tha o profeti i Zotit, a ka mundë një detyrim ndaj prindit tim mbas ai ka ndruar jetë? Tha po, të ruash lidhjet e gjakut, të ruash shoqërinë e tij, të ruash shoqërinë e tij. Edhe shoqërinë e tij. Po, shoqërinë e prindit. Edhe këtu ka një urtësi interesante. Pse shoqëria e prindit? Sepse në momentin që fëmia interesohet për shokët e babës, ata çfarë do të thonë? A Zoti më shiroj filanin, pastraft me shpirtin. Çuni ti na kënaqë për shemb. Domethën shkojnë lutjet dhe duat, ëh, vazhdon ajo lidhje akoma. Thot po detyrim tjetër o profeti i Zotit të lutesh për prindërit edhe mbas vdekjes. Pra nuk është se njeriu bëri ç'bëri në dynja dhe vdiqën e shlyva një detyrim, jo, vazhdojnë detyrimet. Domethën e thash këtë për t'treguar sa edhe është mirë që kjo të edukohet tek fëmia, që do të thot prindin nuk e zën kush, vendin e tij nuk e zën askush. Dhe më pas kalohet tek rrethi familjar, tek farefisit e gjakut, siç thuhet ndryshe. Po cilat janë detyrimet? Unë mendoj se është shumë e rëndësishme të edukojmë tek fëmijët tan dashurinë për gjakun, dashurinë për farefisin. Unë pëlqen shumë ajo shprehje e popullit, madje kam përdorur edhe në hutbe xhumaje, gjaku nuk bëhet ujë. Ëh? Domthon gjaku është gjak, edhe domthon ne e dim shumë mirë se Zoti Rahman quhet, ose Errahim, ai gjithëmshirshmi dhe nga i njëjti emër kanë nxjerr emrin për
lidhjen e gjakut, e ka quajtur Rahim, pra thot Zoti zgjodha për gjakun për farefisnim të njëjtin emër, pra të njëjtin emër që ka Zoti Xhelaluhu. Pse? Sepse është shumë e rëndësishme. Pra i tregohet fëmijës që mbas prindërve më njëherë vin farefisi, vjen gjaku. Aty u tregoi thot profeti se kush e shton ymrin, pra jetën kush ta shton, edhe kush e shton furnizimin, rrezikun që të keni sa më shumë pasuri, than jo, nuk e dim, tha profeti, është lidhja e farefisnore apo lidhja ruajtja e lidhjeve të gjakut. Pra është shumë e rëndësishme, kjo është e rëndësishme të edukojmë. Çdo të thotë të edukojmë tek fëmia, çdo të thotë duhet kemi kontakt me ta. Duhet t'i ndihmojmë nëse kanë nevojë për ndihmë. Duhet që t'ju vim për krah atë kur kanë nevojë për përkrahje. Duhet të durojmë kur ndodh që nuk na trajtojnë ashtu siç duhet. Duhet t'i vizitojmë kur nuk na vizitojnë. Siç tha profeti Sosem, tha o profeti Zotit, kam ca njerëz fare fizitim, tha i vizitoj s'më vizitojnë, i ndihmoj s'më ndihmojnë, sille mirë më shajnë. Tha profeti, nëse është kështu siç thua ti, ti e ke merituar xhenetin, ndërsa ata kanë merituar zjarrin e xhenemit. Pra, nuk është kusht që siç janë edukuar njerëzit në përgjithësi ato që quhet çokat. Kur na vin i shkojmë, kur ka i fejes i sebeb, domethënë i shkojmë jo. Në fe është që lidhjet e gjakut farefis. Gjitha këto duhet mbajtur të pakushtëzuara nga këto aspekte. Përveç se një, pra mbahen të kushtëzuara vetëm nga një aspekt që është më kryesori, pra besimi. Që është besimi. Gjithçka gjithashtu duhet edukuar që lidhja e gjakut duhet mbajtur edhe nëse nuk janë musliman. Edhe nëse nuk janë fetar, pra nuk ka lidhje feja në këtë mes. Gjaku është një raport tjetër. Jo, ka lidhje feja si referencë për t'i mbajtur, si referencë për ne. Jo, patjetër është kushtet tjetër që ata kanë fetar, që duhet të kuptuar kjo. Absolutisht. Çfarë ndodhi me profetin Alisam? Gjaku i tij ishin ndër kundërshtarët më të mëdhenj dhe në një moment profeti si njëri që ishte, i humbi shpresat prej tyre, çfarë tha? E di si është puna, tha, nuk ka mbetur mes meje dhe ju shta asgjë përveç lidhjes gjakut që unë do ta marr gjithmonë freskët. Pra ideja që është kjo është ideja, domethënë të edukohet tek fëmia një gjë e tillë dhe pa e lidhur shumë rëndësishme, pa e lidhur ata pinë alkool, nuk duhet shkojmë ata gjunahet e njerëzve, mëkatet e njerëzve janë mëkatet e probleme. Ne nuk kemi gjykatësit e Zotit në tokë, as nuk kemi mëkëmësit e tij në tokë që të gjykojmë, të vendosim këtu xhenetin dhe xhehenemin. Ne jemi urdhërues për të mirë, ndaluës nga e keqja, këshillojmë etj. Mirë, le të bëjmë një pauzë të shkurtër dhe më pas fillojmë dhe me detyrimet e fëmijëve ndaj kategorive të tjera sociale, duke filluar nga fëmijët, edhe ato janë shumë kyçësor, shumë të vlefshëm. Pas pak çastësh. I rikthehemi bisedës në lidhje me detyrimet që ka fëmija ndaj disa kategorive, dhe do të vijojmë me fëmijët mbas prindërve. Pra, mbas farefisit, më falë, fëmija rritet dhe me ndjesin që rreth e rrotull ka disa njerëz që nuk janë as gjak, nuk janë as të afërt, por janë shumë të afërt në kuptimin e marrëdhënieve jetësore siç janë fëmijët. Çfarë detyrime kanë ndaj tyre? Normalisht ne e dimë shumë mirë se sa, domethënë, fëmijët përmendet disa herë në Kur'an, domethënë respekti, mirësjellja ndaj fëmijët është përmendur në 10 urdhëresa të quhen, 10 urdhëresa që ka përmendur Zoti në Kur'an, dhe një nga këto 10 urdhëresa është fëmijë i largët dhe fëmijë i afërt. Normalisht që koncepti i fëmijët, thot profeti Alayhiselam, thot aq shumë më ka porositur Xhibrili Alayhiselam për fëmijën, pra për komshin, saqë mendova se një ditë do të më thot do të jetë fëmijë ndër trashëgimtarët e njeriu. Pra aq shumë rëndësi i është kushtuar. Për këtë arsye thot në një rast tjetër, kush e beson Zotin dhe botën tjetër, duhet të sillet mirë me fëmijët i pra prej treguesve të besimit në Zot dhe në botën tjetër është sjellja mirë ndaj fëmijëve. Kjo duhet mbjell tek fëmia. Pra besimi në Zot nuk është thjesht që fëmia të falet, të agjëroj, po besimi në Zot është që të sillet mirë edhe me komshin, me fëmijën e tij. Dhe është shumë interesant fakti se kush quhet fëmijë. Për shembull, një nga komentet shumë interesante në Islam thot fëmijë quhen 40 shtëpi nga të gjitha krahët, ë? Shumë interesant kjo. Dhe normalisht kur themi mirësjellje ndaj fëmijëve, do thot nëse ajo është e urritur, ta ushqejmë. Kjo është mirësjellje ndaj fëmijëve. Mos ta dëmtojmë, sepse ndodh për shembull që njeriu duke qenë në një kat më sipër apo një kat më poshtë, apo duke qenë me shtëpi anësh, edhe mund mos ta dëmtojmë fëmijën. Nën kupton domethënë që ti jemi sa më dobishëm, sa herë që ta kërkoj një nder, sa herë që ta kërkoj diçka, domethënë gjithmonë ti përgjigjemi pozitivisht. Për shembull, në një rast profeti tha, mos e ndaloni fëmijën që të nguli
sergjen, e ke parasysh raftin, në murin tuaj. Pra, në atë kohë bëj fjalë që kishte një mur të përbashkët, po unë jam ai që kam bërë murin për shembull. Kështu që thotë mos ndalo fqinjë nga krahu i tij, të vej ai një sergjen apo të vej një raft, domthonë tek muri, edhe pse e ke bërë ti. Ose në surën El Maun, wa yam naun El Maun, është një sure që thotë dhe ndalojnë enët të shtëpiake ndaj fqinjëve, pra njeriu normal, njeriu i devotshëm nuk e bën një gjë të tillë, ndërsa njerëzit që nuk kanë pokushtuar ndaj Zotit dhe bëjnë një gjë të tillë. Vjen komshiu i thotë, mje pa krip ose vaj, s'ish ka ndodhë, dhe më thënë, nuk kam ndërkohë që ka për shembull, s'është normale, dhe më thënë, dhe ka një ajet kuranor që e ndalon gjithë tjilë. Atëherë ideja është që të edukojmë, të mbjellim të këfimja jonë, dashurin për fqinjin, respektin dhe fqinjin, dhe unë prapë këtu duhet i kushtojë rëndësi, dhe më thënë se fqinjin mund tjetë dhe jo besimtar, fqinjin mund tjetë edhe më katar, dhe më thënë, komshiu, është problemi ti. Ne kemi disa detyrime që janë detyrime tona. Ai nëse i bën vetat ndaj Zotit apo ndaj nesh, kjo është fantastike dhe kjo është bota ideale. Nëse ai nuk i bën vetat, kjo nuk do të thotë që ne nuk duhet të bëjmë tonë. Pa nuk duhet të edukuar fëmijën për shembull, me që ai na e bëri këtë, bëja këtë ti sa i mirë. Jo, nuk ka problem se ai na e ka bërë para ca. Jo. Gjithmonë fëmia duhet të edukuar, jo babi, sillu mirë, nuk ka problem, s'ka problem. Në mënyrë që fëmia të rritet dhe të edukohet që me fëmijën duhet të sillet mirë, duhet të jetë respektuos, i dobishëm dhe asnjëherë i dëmshëm, edhe nëse ata na dëmtojnë, më mirë, domethënë të presim shpërblimin prej Zotit. Po, fëmia krijon një raport deri diku në kufit e raportit të afërt që ngjason nganjëherë edhe me raportin prindëror, në një prind në thonjza, që është mësuesi. Ai për cilësit në një pjesë të mirë të ditës merr edukimin shkollor. Ka detyrime? Përveç se të sillet mirë. Absolutisht, domethënë ti the një pjesë të mirë kohës. Ose harrojmë që tek fëmia mbetet fiksohet mësuesi në vite, në vite edhe mbetet i pafashitur kujtesa për një mësues të mirë. Gjithsecili prej nesh kujton mësuesin e fillores, gjithsecili prej nesh kujton mësues të spikatur që ka pasur një dhe që kanë qenë model inspirimi për të. Nuk ka dyshim, domethënë, madje ti the një pjesë të kohës, bile unë mendoj që ndoshta një pjesë të madhe të kohës fëmijët më shumë e kalojnë me mësuesit sesa e kalojnë me prindërit e tyre. Për shembull, kemi koha e mësimit është nga ora 2, le të themi deri nga ora 8 deri në orën 2. Pastaj vjen ajo koha që prapë rrin në shkollë, ka fëmijë që rrin nga ora 7 deri në orën 5 në shkollë, sepse bën detyrat dhe rrin aty. Pastaj vin, prindi akoma s'ka ardhur, po ka ardhur. Prindi do të merret me punë, me hallë të tjera. Domethënë më shumë rrin me mësuesin sesa rrin me prindin. Për këtë arsye të Islamit, domethënë ka vlerësuar shumë pozicionin e mësuesit, pozicionin e dietarit. Dhe fëmia, në rastin e mësuesit, duhet të jetë i edukuar, duhet të jetë i durueshëm, duhet të jetë modest ndaj tyre, po edhe të duroj ndoshta edhe qortimet, ndoshta edhe ndonjë flakërim që mund të vijë nga ana e mësuesit, sepse mësuesi asnjëherë nuk e don të keqen fëmijës, sepse ai, domethënë, e ka princip, e ka, si më thënë, si qëllim të jetës edukimin e këtyre fëmijëve dhe nuk është se ka ndonjë interes të caktuar nëse edhe nëse ndodh që edukon në një mënyrë të ashpër fëmin. Pra fëmia duhet edukohet se mësuesi është, si më thënë, burimi i të mirës për të. E si pasoj, çfarë do lloj gjëje që të ndodhë në shkollë, ai duhet duroj. Ai duhet të jetë i durueshëm dhe jo vetëm kaq, domethënë, po këshillat e mësuesit ti marrësi si primare në jetë. Më pas kemi shoqërinë e tij, ato me të cilët luan, argëtohet, komunikon, rritet me ta dhe jo gjithçka shkon fjollë si shtuash tek fëmia kur bëhet fjalë për raportet me fëmijët, o do të ngacmon ose do të ngacmoj ose do të jetë problem për ta. Ne duam pra që normalisht fëmia të jetë shembull dhe të jetë modeli mirë edhe në shoqëri, duke ndjekur të gjithë ato detyrime. Absolutisht. Domethënë është shumë gjë e mirë, domethënë se nuk edukojmë ne kurrë që fëmijët tanë të rriten të izoluar dhe të rriten pa shok. Përkundrazi, ne duam që fëmijët tanë të rriten me shok, me shoqëri, e pse jo me çunat e lagjes, me çunat e pallatit, në mënyrë që ai të mësohet me jetën, me përballjet e jetës, po edhe nëse ka diçka negative ai të kuptojë, di si të reagojë, domethënë. Ajo që un ose në Islam domethënë porositet fëmia në raport me shokët është që të krijoj raporte të mira me kuptimin që mos jetë tip që shkëputet prej tyre pa arsye, t'ju bëj mirë sa të ketë mundësi, t'ju ofroj ndihmë, t'ju ofroj lodrat e tyre, mos jetë
cinik, të më thënë, mos tjetë hatërmbetës, ti harroj në thonjzat, këshijat ose ngacmimet e tyre, tjetë gjithmonë burim mirësie për ta, t'ju bëj dhurata, dhe më thënë, në një moment caktuar, nëse ka nevoj dikush për e tyre për një këshil, le ta këshiloj, nëse dikush do qortuar në vete, le ta qortoj në vete, gjithë kjo, dhe më thënë, e bën fëmin që të ndjehet, dhe më thënë, mirë në mesin e këtyre shokve, po edhe një kohësisht të filloj dhe të reagoj nëse ka diçka që nuk është normale. Do më thënë, nuk, ne më falë, duhet kemi parasysh dhe faktin që tjetë dhe kujdeshëm nëse gjend tek shokët diçka që nuk është e mirë, sepse ndodh, ëh? Jo, unë këtë sharjet, sharjet, sidomos sharjet ka një gjunga po, njerë. Po edhe gjëra tjera. Ndoshta duket mund të futet droga, mund të futet ka një gjuhë të rëndomt, mund nga një konsiderohet si diçka e rëndomt në marrëdhënie midis fëmijëve që fyen njëri tjetrin, dhe me një fjalor jo të mirë duket si diçka normale që është pjesë e relatës atyre shoqërore. Mirë po, në të vërtet, është një diçka kret e palijushme që më tepër, kur përfolim prindrit e tyre. Besoj që kjo është e papranueshme nga parimet e islame, pra që fëmia të ketë, qoftë edhe fyrja më e vogël, më fjalë të ekziston, qoftë edhe për një diçka, për një tëmet, apo jo? Absolutisht. Për këtë arsye, do të thonë, shoqëria është shumë e rëndësishme, sepse Profeti Alejhiselam tha, shoku të merë me vete, njëriju është në fejnë e shoku ti. Pra, ne me të vërtet, i themi fëmijës që duhet tjeti mirë me shokët, i dobishëm për shokët, e tjere, mirë, po kjo nuk do të thotë që të marri të këqijat e tyre nëse kanë të këta këqi. Për këta është duhet, pra, këtu kemi një detyrë që ka prindi për paset këtë fëmija ndaj shokëve ti, që është përzgjedhja e shokëve, do më thënë, ti si prind, i përzgjedh fëmijës, shokët e duhur, kështu që flasim për këto lloj të drejtash dhe detyrimesh. Domethënë, unë mendoj se prindi ka përgjegjësi të madhe te kjo pikë, domethënë. Dhe më pas përzgjedhja e shoqërisë. Dhe më pas kemi dhe ato që janë më sipër, sidomos të moshuarit, dhe ato që janë më poshtë, janë të vegjël. Si janë këto detyrime? Absolutisht, domethënë, fëmia duhet edukohet me respektin ndaj më të madhit, me dashurinë për. Sidomos ndaj të moshuarve, që janë një kategori shumë delikate. Absolutisht, domethënë, ne e dimë shumë mirë që profeti i Islamit ka thënë, nuk është prej nesh ai që nuk respekton më të madhin, dhe nuk është prej nesh, njëkohësisht, ai i cili nuk mëshiron atë që është më i vogël. Pra janë dy gjëra që ecin me njëra tjetrën. Normalisht kur themi me më të moshuarin ose me më të madhin, kemi për qëllim respektimin e tyre, ndihmesën e tyre kur kanë nevojë për ndihmë, edhe si më thon të bësh halal ose të falësh nëse vjen diçka prej tyre. Ky është koncepti. Pra ti ndihmosh nëse kanë nevojë, ti respektosh, të flasësh fjalën e mirë, po edhe nëse vjen diçka për shkak të moshës, fëmia duhet ta adurojë ose më i vogli duhet ta adurojë sepse atij ia lejon, më thonë sa mosha ose hallet e jetës se kanë bërë që mos ti perceptoj gjërat ashtu siç duhet. Le të vim tek pjesa tjetër, fëmia më të vegjël. Normalisht duhet të shohë me synin e mëshirës, duhet të shohë me synin e tolerancës, duhet të japë përparësi ndaj gjërave të veta, ndaj lodrave të veta. Normalisht që nëse vjen diçka prej tyre që për shkak të papikurisë, për shkak të moshës se janë më të vegjël, duhet të tolerojë, duhet t'i fal, dhe që është shumë e rëndësishme është që mos i bëj keq, që thotë mos t'i dëmtoj, se ndonjëri i madhi nuk e mat forcën e tij dhe e trajton më të voglin me forcën e tij, me fuqinë e tij dhe mund të ndodhin probleme shumë nga deri në katastrofa që kanë bënë me jetën në kështu me radhë. I madhi, pra fëmia më i madh do të jetë shumë më i kujdesshëm kur ia jep lodrën ose kur ai nuk ja kthen për mënyrën se si reagon kur nuk ja kthen në kështu me radhë. Mirë, të falenderoj për gjithë këto këshilla të vëra që dhe në lidhje me edukimin e fëmijës dhe posaçërisht me ato që janë detyrimet e fëmijës ndaj disa kategorive, duke filluar që nga ajo që mund të themi baza, pra besimi i raportit të ti me Zotin, që më pas derivojnë të gjitha këto të tjera që ti i përmende dhe i ceke dhe i analizove mjaft mirë dhe që kushtëzon pra nga raportet që duhet të ketë fëmija në besim, pra në raportet që krijon me Zotin edhe më pas që garantojnë suksesin e të gjithë të drejtave dhe detyrimeve të tjera. Të nderuar teleshikues, trajtuam në këtë emision detyrimet që ka fëmia, do të vijojmë me emisione të tjera në kuadër të edukimit të fëmisë me çështje mjaft të mpreta, mjaft delikate dhe shumë të nevojshme në ato që ne në pozicionin e prindit
kemi për edukimin e fëmijëve tan që janë edhe pjesë e edukimit të gjithë shoqërisë. Bashkë miru takofshim.